Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seancë dëgjimore për rastin ku Gjavit Haliti, nënkryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, ka paditur për shpifje deputetin e Lëvizjes Vetëvendosje Haki Abazi, nga i cili po kërkon 200.000 euro dhe kundër të njëjtit ka propozuar masë sigurie. Në fillim të seancës mbajtur të martën, përfaqësuesi i Halitit, avokati Gent Spahia, ka thënë se qëndron në tërsi pranë propozimit për caktimin e masës së sigurisë, përmes së cilës Abazit i ndalohet publikimi çfarë do deklarate, prononcimi, njoftimi ose informacione në lidhje me veprimtaritë e Halitit. Avokati Spahia tha se propozimi për caktimin e masës së sigurisë është i nevojshëm pasi që konsiderojnë se Abazi do të vazhdojë të bëjë shpifje ndaj Halitit. Sipas avokatit, një gjë e tillë vërtetohet edhe gjatë emisionit Prime Time, ku Abazi ka qenë i ftuar si mysafir dhe gjatë emisionit kishte deklaruar: "Sot e them dhe do e them gjithmonë", gjë që indikon se i njëjti ende mund të tentoj pra të diskreditoj reputacionin e padicit Haliti. Gjithashtu në këtë seancë ka prezentuar edhe Haki Abazi, i cili ka kundështuar si të pabazuar propozimin e propozuesit për caktimin e masës së sigurisë, pasi që qëllimi i masës sipas tij nuk ka të bëjë asgjë me pretendimet e ngritura, dhe të gjitha deklarimet e bëra janë të referuara në burimet mediale ndërkombëtare dhe në raportin e KFOR-it. Tutja Abazi ka thënë edhe se çështjet e ngritura janë bërë në formë të pyetjeve lidhur me raportin e lartësekur dhe ka konsideruar që gjithë kjo lëndë bie në sferën e të drejtës së të shprehurit të lirë dhe përbrenda kornizës së të drejtave demokratike qytetare. Abazi ka shtuar se limitimi i këtyre të drejtave është çënim i demokracisë dhe të drejtës së mediave për të shkruar dhe për të ngritur çështje të rëndësishme për shoqërinë. Pasi që palët ndërgjyqëse nuk ishin asgjë për të shtuar, avokati i rastit Egzon Mujaj konstatoi se kjo seancë dëgjimore ka përfunduar. Ndryshe, si pas padisë së 7 qërshorit 2021, padici Gjavit Haliti ka paditur Haki Abazin për shpifje dhe ka propozuar kështu edhe lëshimin e masës së sigurisë. Në padit thuhet se këto deklarata, Abazi kishte bërë më datë 27 maj të vitit 2021 përmes Kanal 10 në emisionin Prime Time. Në vazhdim ndjekim pikërisht këtë deklarat të Haki Abazit në emisionin Prime Time. Në fakt, nuk patëm përbolje. Unë vendosa pikresh duke të ndu që të mos përdorim fjallorin, por edhe të e ditë se kush është Zoti Gjavit Haliti. Nuk besoj që as do i bëja nder komisionit e as vetës për t'i dhënë mundësin që të skandalizoj një takim jashtëzakonisht profesional që kishim me ministrën. Unë besoj që... Duke një orë, kush është si pasi u Gjavit Haliti? Tani, sigurisht që ma me qef do kisha bërë këtë bisedë në prezencën e ti, por Gjavit Haliti është njëri që e ka përcjell luftën nga Rogneri, edhe ajtë në të thoshtë që e ka përcjell e ka udhëhesh luftën këtu. Nuk ka probleme të cilat janë të ditura për keqpërdorimet e fondeve vendlindja threat, dihet roli ti për mranda proceseve të eliminimit fizik të kundështarëve politikë në gjatë luftës dhe pas luftës në Kosovë, janë raportet e KFOR-it për edhe ajo përmendi kështë përdorime ju. Po jo, unë po i përmendi me shme, jo, letë të delë... Kështë përbolli akuzave pa një fakt. Jo, më falni, jo, ka bime keni. Letë të delë Zoti Gjavit Haliti letë të tëtë për kështë përdorimin e 1 eurot vetme me fakte. Unë po flasë me fakte, po flasë për raportin e KFOR-it, po flasë për deklaratat e dëshmitarve edhe njerëzve që kanë qëndru rrët ti për rolin e ti. Zoti Gjavit Haliti mund të fletë vetë për raportin me furnizimin me armë dhe ndërprerjen e furnizimin me armë në beteja të ndryshme ku e në vrau ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilat biseda i ka bërë me në prezencën e njerëzve ku kanë qenë edhe unë. Dhe të thotë, nuk është ideja e barazimit. Ai gjua është prej mishit, letra është e borë se cilin sanë. Letë të delë me një dëshmi të vetme, për qëfar do që mund të deklaroj, atëherë balafaqomi. Por unë t'i thamë me shumë edhe ditë që nuk duhet të keqëpërdorej komisioni për skandalizim të qështjeve për shkaktinatëve të tia. Ta shumë e kuptoj që është e rëndë për Zotin Haliti në gjendjen cilën është, a e dhe partia e ti, edhe se qëfar mund t'a presë në t'ardhmen nga procese gjyqësore.
Unë jam i gatshëm u ballafaçu për së cilën gjë që kam bërë. Çfarë mund ta pres tanë nga procesa gjyqësore? Unë mendoj që zoti Aliti është ai që nëse edhe siç e thotë ai vetë se ka menaxhuar luftën, duhet të përgjigjet se si janë zhdukur njerëzit gjatë luftës, si është vrarë Ahmet Krasniqi nga kush, çfarë ka ndodhur me Ilir Kushnushevcin në kufin. Kush është bërë? Pikërisht për këto deklarata ata thonë që ka ardhë edhe deri te krimi i gjykatës speciale, edhe shpesh pra u atribuohet edhe... Hicë është të rëndësish me çfarë gjykate krijohet, se krimi është krim. Për krime duhet përgjigjen njerëzit të cilët i kanë bërë ato, ose të cilët kanë qenë në hierarkinë komanduese të institucioneve. Kuptoni, jo nuk po kuptoj se si mund të arsyetohet ideja e një diskutimi duke thënë që ju akuzoheni. Këta e njërës vdekur, Enver Maloku është i vdekur, Ahmet Krasniqi është i vrarë, dhe ka përgjithsi. Gjemaj Mustafa është i vrarë, keni dëshmitar që shkruajnë dhe, në për media. Që këja e ka fojnë për këto vrasje si pas jush? Kush e përmendi UÇK? Kush e përmendi UÇK? Ku ka qenë? A ka qenë UÇK? Unë asë që besoj që ka lidhje me Adem Jashorin Gjavit Aliti. Unë besoj që UÇK-ja janë djemt, burrat, grot, vojzat që kanë luftu për interesin e vendit edhe kanë qenë në uniformën e ushtrisë lirimtore të Kosovës këtu. Kështu që mos tentoni me i përzi këto UÇK-ja Gjavit Aliti. Gjavit Aliti është komandanti Rognerit. Sot e them dhe do dhem gjithmonë. Struktura udhëhecë e UÇK-s. Jo më çfarë? Jo këto janë tentime të. Kush e ka vdhëcë UÇK-n? A e ka vdhëcë shtopin për Jashori me njerëz që kanë luftuar? Kush e ka pasur? Adem Jashori ka qenë në vitin 1998. Lufta ka zgjat edhe një vit edhe njerëz. Njerëz edhe komandantët shumë prej tyre që janë vrarë mandej në betejë të ndryshme edhe të cilët edhe sot janë gjallë, po që nuk janë të krekosur për luftën, po jetojnë me nder me punën e tyre. Ishte